Për shëndetja. Si gjithë njerëzit, edhe unë kam një histori time. Të ndaj me ju. Jam një 34 vjeçare. Kam kryer mjekësinë. Kam punuar 4 vite infermiere. Dhe u fejova për jashtë, për një jetë më të mirë. Dhe normal, me kriju familje si e gjithë bota. Qysh në fejesë, burre nuk ka qenë për mua as pak intereson. Edhe unë mendojsha se ashtu dohet. U martova, mas 2 muje arin ma ka shik. Tane, paret e dasmës, mi ka marë, pa më pyt. Dhe më thante, se i kom qu të familja. I tregova familjes, hajt shuj se mare, se bur është në shpe të veten. Shkuam jashtë, se aji atje jetante. Të parin djalë e bona. Nuk vende në shtëpe as një natë. Dojsha me lanë. Familja mos se mare njerëzit folin. Dura se ndryshanë. E bona tjetërin djallë, duke prit se pëndryshan. Ja gjeta, fatët, e vitjot në shtratë temin me tjetërën. Undajta e përzuna dhe i shpisë. Unë atëherë punojsha. E kom pas banesën në emër temin. Familja të më thonë theho. Se marë. I thash nuk thejhna ma. Edhe ka kry kjo pun. Njëse, vazhdova jetën me njonin djallë, të madhen. Se tjetre, shkaj me babën e vetë. U rritke u bo në 19 vjeq, por i pëlqente vetja shumë. Shpesh herë më folke për vajza e sene. U liru shumë e mu, edhe dita ditës harova që është djali jemë. Ja nisa me pas nevoj për me kry atë punën, po s'dojsha me kuptu kërkosh. Se
se kesha do muj pa e kry. Një natë plajti djale, edhe shkova, i hina në dhomë. E këqyra a ju ka rritë shkope. Kure pash, ju kish pas ngrit shkope. Unë zeha shumë, edhe ju ofrova, ja fillova me ja lëpi. A ju qumë tha që ka po banë. Ta shumë falë, po mdohet me kry atë punën. Se sunduroj ma. A një herë, tha jo. Masanej e pa, që po du shumë edhe u qu. Filloj me malëpi zogun. Po jo puthje, veç për me kry atë pun dajsha. Edhe me njëherë nisi me ma fut shkopin ka dalë. Pasta i thash më shpejt, edhe aje shpejtoj i ritmin. Por shumë shpejt, brenda 10 minutave, unë zora lëngje, dërsa a i jo. Dhe më tha që mundem, që nuk mundem. Më, i thash edhe pak të lutem. Pastaj, a i më tha që je shumë e zgjeruar. Por po ta bëj nga të pasmet, që se kisha provuar asnjëherë. Planova dhe filloi të ma bënte nga mbrapa. Diri sa, lëngu i ti filloi të delte, dhe ma la brenda. Pastaj, nëse doni të vazhdoj historinë deri në fund, bëje një video live. Ndërsa, nëse nuk doni, atëherë bëjeni subscribe.